A kishe jetu për shembull me vjehrri? Po. Se ki problem? Jo. Unë jom rrit që çdo sen që ja kom desht ja kom plotsu vetit. Të nuk kom menu qysh me ja lyp dikujt. Qysh do të me qenë në këtë rast për shembull partneri yt ideal? Karakteristikat. I gjatë, mjekrrosh, pa flok, me flok? Në pamje fizike nuk lun rol, po ma shumë lun rol Karakter. Karakteri. Respekti, dashnia. Qëto mi pos tiparet e tua? Me pos shumë pare? Jo, nuk është problem. Jo. Për shembull, a e kishe marrë një partner që jeton në katon, që i ka 100 copa dele, që jeton me prindrit e tij? Kqyre, nuk. Mu tregu e sinqert, mos i the jam, po. Tash, unë jom rrit që çdo sen që ja kom desht ja kom plotsu vetit. Unë me nuk kom kqyr, a din, gjithë të menaj, a din, na m'ja lyp dikujt qëto ose diçka. Kom kqyr, domethonë, gjithë vet me vazhdu. Kom menu qysh me arrit me bo qatë sen, unë e vet, e nuk kom menu qysh me ja lyp dikujt. Kështu që ja kom arrit gjithçka që kom desht dhe kom arrit vet.